The greatest radio personalities. The best music. The funniest shows. This is Club FM. Mirë se vini në klubin e mëngjesit në valët e Club FM. Në 104 gjithashtu edhe në ekranin e Klan Plus, miqdashur. Çdo mëngjes me ju, tani është ora 8:07 minuta. 8:07 minuta këtu në hotelin Rogner, ku ndodhen studiot tona. Kemi me ne edhe Gazmend Malon. Mirëmëngjesi. Mirë se erdha. Gazi vjen nga Mirëmëngjesi, mirë se u gje klubi. Automag.al dhe na flet të hënave për makinat këtu në klubin e mëngjesit. Gazi na tregon pak si është situata me mirëmbajtjen. Flasim pak për mirëmbajtjen e makinave. Se ta blesh një makinë është një gjë. Ta mirëmbash pastaj është diçka që zgjat në kohë. Zgjat në kohë dhe është një, domethënë është një seri shërbimesh e përsëritur dhe është një nga gjërat që ku duhet të dim disa duhet kemi disa informacione, edhe për shkak sepse shpesh ka shumë dezinformacion sot në treg, për të mos përdorur terma të tjera ndoshta, po ekziston një orientim i gabuar në lidhje me disa gjëra që duhen bërë me makinën tonë. Një nga këto është kryesor, është një ndër shërbimet kryesore që ne mund të përdorim këtu, bëhet fjalë për vajin e motorit, i cili është një lëng lubrifikues siç të gjithë e dim, dhe ka një funksion të dyfishtë. E para është të lubrifikoj pjesët metalike të motorit, dhe dyta është që edhe të ftohi disa pjesë. Motori është një, domethënë është një pjesë e makinës që është i ekspozuar ndaj temperaturave shumë të larta gjatë punimit të tij. Dim që dje karburant dhe në momente të caktuara ka nevojë për një sistem ftohje ku dhe vaji ka funksionin e tij në këtë rast. Po edhe ndrimi i vajit për lubrifikimin. Vet fakti që punimi është i tillë që dim që ka xhiro të shumta motori të tjerë të tjera, vaji humbet vetin e tij kryesor që është viskoziteti, që quhet ndryshe, dhe për këtë arsye duhet ndryshuar që motorit ketë jetë sa më të gjatë. Dhe sa herë ndodh kjo brenda vitit? Kjo mund edhe të mos ndodhi një herë brenda një viti, sepse pikërisht kjo është ngërçi ose dezinformacioni që ekziston, ka varje të ndryshme në treg, ka përdorime të ndryshme të makinës, dhe nisur nga këto, duhet kemi një lloj orientimi të përgjithshëm, po themi. Vajrat e motorit që ne mund të gjejmë sot në treg janë të tre kategorive kryesisht. I pari është një vaj mineral, është vaji më i thjeshtë dhe sot nuk përdoret më në motorat e makinave, përdoret kryesisht në makina bujqësore ose në pajisje të ndryshme industriale. Vaji i dytë është një vaj sintetik, i cili është shumë më i sofistikuar se i pari, është vaji që kryesisht duhet të përdoret në përdorimin e automobilëve. Dhe është një vaj me të cilin mund të bëjmë shumë më shumë kilometra se sa në rastin e parë mund të bënim 5000 kilometra gjithsej, në të dytën mund të shkojë deri në 15000 kilometra. A vërtet e ke? Absolutisht po, pavarësisht se në disa raste mua vet personalisht më ka ndodhur që më kanë thënë që në krye të 7 ose 8000 kilometra vaji duhet ndryshuar. Kur është një vaj që përmban siglën sintetik ose full synthetic nga anglishtja, mund të bëjë deri në 15000 kilometra. A këtë unë nuk e di fare, domethënë unë mendoj që nuk, edhe nëse blen më të mirin, po themi, prapse prap mbas 5000 kilometrave duhet që ta ndrosh, të mos kur ke makinë të vjetër. Absolutisht, nëse ke një makinë të vjetër, diçka duhet të ndryshojë me kalimin e kohës, por këto janë gjëra, janë diferenca shumë të vogla, pra nëse është 15000 mund të zbritet në 12000 kilometra. Po jo që të shkojë në 5. Absolutisht jo. Që mund ta mbash për një kohë më të gjatë. Kjo që të kanë thënë. Po si ta dallojmë neve këtë? Është thjesht leverdia ndoshta e atij mekanikut që ka dashur të çesë diçka. Po e bukur është që kanë bërë pakt që të gjithë këta valla. Thon pak a shumë të njëjtën gjë. Nuk është ka edhe nga ata që janë të ndershëm që po i quajmë ose më saktë profesional, po kjo që fenomeni që të kanë ndodhur ty gjendet shpesh sot në treg. Domethënë ne ndrojmë vajin thua ti më shpesh se sa ç'duhet ta ndrojmë. Shpesh jemi të orientuar ose të informuar gabimisht që ta ndrojmë më shpesh se sa duhet ta ndrojmë. Nuk po themi që vaji nuk duhet ndrruar, po themi pikërisht të kundërtën. Po thjesht duhet të ndjekim kriteret e duhura para të vendosim vajin e duhur dhe ta ndrojmë në intervalet e duhura. Ti më them fillim që janë tre lloje vaji. Dhe ky bujqësori, ky sintetiku dhe i treti cili është? Dhe i treti është një vaj që quhet long life ndryshe. Akoma më jetë gjatë se sa. Akoma më jetë gjatë pikërisht nga vetë terminologjia. Ky lloj vaji është, po themi, është një vaj autorizuar nga çdo shtëpi prodhuese. Në të gjitha rastet do të përmbaj patjetër logon e automjetit që ne kemi, pra në rastin e një Volkswageni do ketë logon e një Volkswageni, në rastin e një Renaulte e kështu me radhë. Dhe është një vaj i cili mund të bëjë deri në 30000 kilometra, dhe në për sa i përket afatit kohor mund të shkojë deri në 2 vjet. Okej. Okay. Përdorimi i këtij vaji. Përdorimi i këtij vaji. Tani të gjitha këto që po themi duhet të kenë një sens praktik në përdorimin e automjetit, që do të thotë nëse ne përdorim një vaj sintetik, jo domosdoshmërisht ne mund ta ndryshojmë në 15000 kilometra vajin. Mund ta ndryshojmë edhe më shpejt atë, nëse ne bëjmë pak kilometra gjatë vitit. Për shembull në rastin tënd, ti nuk besoj që i arrin këto shifra,
qarkullimi gjatë vitit. Qëse nuk bëj 15.000 km, po themi. Po. Pra prap duhet ta ndrosh, nëse kalon koha. Sepse vaji, po, ka dhënë ka dhënë një element që është kriteri i kohor, që do të thotë degradohet me kalimin e kohës. Në qartë, kështu që bërë apo s'bërë kilometra. Dhe në rastin, po. Po sa kohë mbanë? Në rastin e vajit, mineral bëhet fjalë për periudha shumë të shkurtra deri në 6 muaj. Në rastin e vajit sintetik ai nuk është mirë që brenda një viti, pra kriteri është 15.000 km ose një vit, varet se cilën nga këto dy parametra arrin më përpara. E kuptova. Dhe në rastin e vajit pastaj long life mund të shkojmë deri në, siç e tham, deri në 30.000 km ose deri në 2 vjet. Po jo më shumë se aq. Jo më shumë se aq dhe jo domosdoshmërisht aq, do thotë nëse ne bëjmë 25.000 km në një vit e gjysëm, pak a shumë një degradimi është paralel, domethënë edhe kohor, edhe i përdorimit, edhe i kilometrave. Ka një gjë tjetër që doja ta pyesë, sepse jemi në instinkt tani ku ndryshojnë edhe temperaturat, ndryshojnë edhe rruga, domethënë rrugë mund të ketë krip, mund të ketë gjëra që në ver nuk është prezente, ka ngrirje, ka gjëra. Duhet i bëjmë për shembull makinës një para dimrit, po themi një përgatitje për dimrin. Shumë saktë, Blenda, është një kontroll, po themi stinor, që duhet i bëhet automatit, kryesisht bëhet përpara stinës së dimrit dhe përmban disa kritere si kjo që thua ti specifike që ne duhet t'i kontrollojmë makinën sonë. Për shembull ti kontrollosh që ka antifriz në vend të ujit, kryesori që duhet kontrollojmë nivelin e ujit të ftojës motorit dhe duhet edhe të jemi të sigurt që përmban përqindjen e duhur të antifrizit, sepse në vendet Shqipëria nuk është një vend që kemi temperatura shumë të ulta, por në zonat caktuara, për shembull Korça ose zonat malore, Dibër, Tropoja, dimi temperaturat shkojnë shpesh në nxero. Pati vjet edhe në Tiranë një periudhë që rreth një javë. Vjet në Tiranë pati dhe pati edhe shumë dhimbje në disa momente të caktuara, sepse fakti i ngrirjes së temperaturave, domethënë në nxero, ishte i injoruar për një kohë gjatë. Që do të thotë shumë njerëz nuk e mbanin mend kur kishin hedhur antifriz edhe kur domethënë ose çfarë përqindje kishte brenda. Shpesh ne kemi zakonin e keq që vjen nga nevoja ekonomike që nëse mungon diçka e zëvendësojmë thjesht me ujë, ajo duhet të jetë një përzierje e caktuar, një mishel e caktuar të ujit dhe antifrizës dhe kjo është vetëm mënyra që ne duhet të kemi për të patur një makinë sa më jetë gjatë. Për një person që nuk po themi jam kam ndërmend për shkak të një dëgjues që është tani në ndihmë që nuk është se merr vesh shumë nga makinat, po dita ngas makinën mirë, dita përdori edhe i duhet që ta përdor për ditë, mendoj një vajzë, një djalë, çon sikka. Çfarë do din ata? Pa qen gjysmë mekanik, pa qen mjeshtra të njohjes makinës, çfarë për çfarë do të jenë të kujdesshëm? Për këto ndrimet e flas për vajin, përveç vajit, çfarë tjetër që bën për ciklike? Në gjuhën popullore ne i themi shpesh servisi i makinës, i cili bëhet i përvitshëm dhe vaji i motorit është ajo një nga gjërat kryesore, i cili duhet të shoqërohet gjithmonë me ndrimin edhe të filtrit të vajit motorit, sepse këto punimi i gjatë mund të krijojë papastërtira, pjesë të vogla, grimca të vogla metalike, të cilat filtrohen. Kjo gjë do të çonte në mbushjen ose bllokimin e filtrit vaj dhe duhet ndryshuar edhe ai. Duhet ndryshuar. Kjo vjen afërmend pra kur ndrohet vaj, ndrohet edhe kuptohet edhe zakonisht ndrimi filtrit bashkë, po. Duhet ndryshuar patjetër filtri i karburantit, që mund të jetë benzin ose naftë, sepse veçanërisht në Shqipëri që e dimë që të gjithë vuajmë nga cilësia e keqe e karburantit, kjo është akoma edhe më e vërtet dhe përveç se në një vit kjo mund të bëhet edhe dy herë në vit në momente të caktuara. Ndrimi i filtrit të karburantit, po. Gjithmonë duke ka shoferë që thon unë dëgjoj motorin dhe ma thot ai se kur ka nevojë për diçka. Kjo nuk është e vërtetë. Gjithë ju që jeni diligent motorash. Gjithë janë doktor motorash ose që bashkëbisedojnë me të, po. Këto janë disa kritere shumë të thjeshta që mund të ndiqen. Okay. Natyrisht duhet ndryshuar pastaj filtri i kondicionerit, sepse kjo karakterizon pastërtinë e ajrit që ne thithim brenda kabinës. Dhe këto janë gjërat kryesore, po themi që ndryshohen dhe filtrarit motorit pastaj. Pra ajri që thith motorit, filtrarit kondicionerit, filtri karburantit, filtri vajit motorit, vaji motorit vet, të mbushen këto lëngjet janë të gjitha lëngjet në ajo që nisëm thoshëm më parë në kontrollin stinor, lëngjet duhet kontrollohen të gjitha të jenë në nivelin e duhur. Nganjëherë ekziston ideja që të hedhim më shumë se ç'është niveli që le të jetë atje brenda. Veçanërisht në rastin e ujit motorit kjo është shumë e gabuar, sepse kur motori shkon temperatura të lartë krijon presion të madh. Dhe kjo mund të qojë në çarjen e një tubi ose në një shpërthim diku që të ketë mundësi të, domethënë, motori të ketë presionin e duhur të ujit. Gjë që pastaj çonte në humbjen e lëngut të ftohjes dhe pastaj çon në defekte të rënda që mund të jenë djegja e motorit, djegja e testatës e të tjera. Nuk e duam këtë, sidomos djegjen e testatës. Shumë faleminderit. Një nga gjërat, vetëm për ta mbyllur, një nga gjërat që duhet kontrolluar është edhe niveli i ujit tek xhamat, te pastruesi i xhamave, dhe edhe ky duhet të jetë pajisur me antifriz. Mos jetë, po, mos jetë vetëm ujë sepse mund të ngri bidoni atë. Pikërisht sepse në momentet që na duhet më shumë, pra kur janë temperaturat e ftohta dhe xhami jashtë mzë akull,
Ajo që mund të na duhet që të na shërbejsh pikërisht kjo gjë, dhe më thëmë pastrusi gjamave dhe lëngu i cili është e pajisur dhe me një detergent. Dhe nëse kjo mungon, natyrisht në momentet e caktuara. Qëse ajo është me antifriz, pas ajo nuk do të ngri dhe do të ndimoj me pastrimin e gjamave. Do jetë gjithmonë e disponushme kur të na nevojitet. Super. Shumë faleminderit për këshillat, miqdashur. Gazmen Mario, gazi nga automag.al na jep këshilla mbi mirëmbajtjen e makinave, po do të ftohet javën që vjen. Thonë që do të bijnë temperaturat, kështu që jemi tamam në kohë me këto këshillat e... Është periudha e duhur. Po, klim, si ta quajmë, klimaterizimin e makinës, nëse kjo do ishte një fjalë. Apo jo? Po, e shënojmë dhe në fjalorin tonë, dhe të përdorim të editu, dhe faleminderit. Theje mas fan kërën e mëgjesit gazim ishtë dashur në Klab FM në 104, edhe në ekranin e Klab Plus, folur prak për makinat. Kur të vim, kemi të tjera gjëra, edhe do të luajmë pak në kryen e mëgjesit, në Klab FM në 104, dhe në Klab Plus.